Përshëndetje të dashur miq, sot do të përgatisim së bashku byrek me mish pule. Kam marrë një pulë misrit edhe do ta presim në copa. Dhe vëm pulën që të zihet. I hedhim ujë në tenxhere derisa pula të mbulohet. I hedhim një lugë krip edhe 2 gjethe dafinet. I vëm kapakun dhe lejmë që të zihet për 20-30 minuta. Tani mishi pulës së zier do ta hekim nga zjarri. Tani do të përgatisim mishin e pulës, do ta prishim me pirunj. Mishin e pulës e kemi gati, e lëm në njërin anë. Tani do të përgatisim një qep, kam marrë një qep madhe. Dhe do ta grim. Ta presim qepën me rende. Hedhim 3-4 lugë vaj ulliri. Tani vaji është nxehur, do të hedhim qepën. Qepa është gati, e tani do të hedhim mishin e pulës. Do të hedhim pak krip, një lugë krip. I hedhim edhe pak piper. Edhe paprika. Dhe tani mbushja e byrekut është gati, do ta heqim nga zjarri. Marrim një tenxhere edhe kullojmë lengun e pulës. I hedhim lengut pulës 100 ml vaj ulliri. Marrim një tepsi dhe e lym me vaj. Për byrekun do të përdorim peta të pjekura. Marrim tepsin, fillojmë të shtrojmë petat. Shtrojmë petën e parë. Dhe i hedhim lengun e pulës që e kemi përzirë me vaj ullirit. Tani do t'i shtojmë mishin e pulës. Tani vazhdojmë përsëri me petat. Dhe kjo është peta e fundit. Dhe i hedhim lengun e pulës nga sipër. E vëm byrekun në furrë dhe do ta pjekim për 40 minuta. 20 me letër alumini e 20 pa letër.
Tani do ta lejmë byrekun që të pushojë edhe të ftohet pak, pastaj do ta presim. Byreku ka pushuar, tani do ta presim. Të dashur miq, kjo ishte receta për sot. Shihemi në videon tjetër.